Përshëndetje dhe mirë se vini në War Update, do t'ini me mua Sali Doçën për gjatë minutave në vijim në ekranin e ABC News për të njohur më gjërësisht me zhvillimet kryesore sa i përket luftës mes Ukrainës dhe Rusisë, por gjithashtu edhe mbi konfliktin armatosur në lindin e mesme mes Izraelit dhe grupit militant palestinez Hamas. Do të ndalimi në nisje të War Update pikërisht në sulmet e vazhdueshme që Rusia po kryen ndaj Ukrainës lindore duke targetuar zona dhe rajone të ndryshme, por edhe qytet ku janë të fokusuar me popullsi të dendur civilësh. Do të ndalemi tek sulmet më të fundit të kryera për gjatë 24 orëve të fundit që kanë shënjestruar pikërisht Harkivin dhe qytetin Sami, duke lënë të vrarë të paktën 5 persona. 3 persona kanë mbetur të vrarë në Harkiv, sipas asaj që ka raportuar Instituti për Studimet e Luftës në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ndërkohë, sipas asaj që thonë zyrtarët Ukrainës, ka pasur edhe disa të plagosur, ndërsa 2 persona të tjerë mbetën të vrarë pikërisht në qytetin Sami, ku ka pasur 26 persona të plagosur si pasojë një sulmi rus me raketa. Në Sami kanë qenë më të mëdha edhe dëmet sa i përket infrastrukturës civile, pasi 10 shtëpi janë shkatruar, ndërsa raketat ruse kanë dëmtuar edhe disa automjete. Për gjithë kësaj jave kemi raportuar në War Update mbi mënyrën agresive se si Ukraina ka zgjedhur të kundër përgjigjet ndaj Rusisë, duke sulmuar anije detare në detin e zi, por duke sulmuar gjithashtu edhe qytetet ndryshme të Rusisë. Do të ndalemi në sulmin më të fundit, i cili ka ndodhur pikërisht në Belgorod. Do të shohim tani më një sulm i cili sipas zyrtarëve rus pikërisht në zonën pran kufirit me Rusin, kanë mbetur të vrarë 2 persona. Deri tani, Moska nuk ka pranuar që t'jap më shumë detaje mbi këtë sulm, apo të tregoj se çfarë ka ndodhur dhe kush janë dëmet cilat janë kryer, ndërsa nuk ka nguruar që të akuzoj Kievin për këtë bombardim. Deri tani nga ana ukrainase, nuk kemi një konfirmim sa i përket këtij sulmi. Do të zhvendosemi në të tjera informacione për të folur për një tjetër front betejë i cili mund të kthehet në një kërcënim të rëndësishëm. Kjo video që po shohim në ekran në këtë moment tregon një anije të marinës Kinës, e cila është gati të përplaset me një anije filipineze në detin jugor të Kinës. Në pamje që po shohim në këtë moment, shohim një manovër të rrezikshme ku të dyja anijet kanë shkuar shumë pranë njëra tjetrës dhe vetëm në momentin e fundit, përpara se të ndodh pikërisht edhe një formë përplasje, kanë arritur që të ndahen duke ndarë rrugët. Kina akuzon Filipinet se po kalojnë vijën kufitare me Kinën, ndërsa Filipinet kanë thënë se ky ka qenë një ndër aktet më të rrezikshme që është kryer për gjatë muajve të fundit sa i përket situatës në detin e Kinës jugore. Janë këto pamje që po shohim në ekran që tregojnë edhe momentin ndërsa incidenti erdhi pasi 4 anëtarë të ekuipazheve filipineze u plagosën në një konfrontim në det të hapur të martën. Do të zhvendosemi drejt lindjes së mesme për të folur pak më shumë se përket situatës së ndihmave humanitare. Komuniteti ndërkombëtar ka zgjedhur që në mesin e bllokadës që është krijuar në enklavën palestineze të dërgojë ndihmë humanitare nëpërmjet qiellit. Por një ngjarje rëndë është regjistruar në Rafah pasi këto pamje që po shohim në këto momente tregojnë pikërisht rënjen e disa balonave të cilat mbanin pako ushqimore, por dy nga ato kanë qenë të pahapura dhe për këtë arsye teksa njerëzit kanë vrapuar që të marrin ushqim, dy prej këtyre pakove ushqimore kanë rënë bitat duke lënë të paktën 5 persona të vrarë sipas asaj që deklarojnë mediat ndërkombëtare. Zhvendosemi në një tjetër informacion sa i përket lindjes së mesme ku do të flasim mbi shifrat zyrtare të dhënë nga Organizata e Kombeve të Bashkuara pikërisht në ditën ndërkombëtare të grave. Sipas kësaj organizate, të paktën 63 gravë vriten çdo ditë në rripin e Gazës. Ka qenë agjencia e Kombeve të Bashkuara për ndihmë dhe punë për refugjatët palestinezë e cila ka sjell statistika duke thënë se deri tani në mesin e 30.800 viktimave janë të paktën 9.000 gra të cilët kanë mbetur të vrarë në Gaza dhe sa i përket vrasjeve që ndodhin çdo ditë ndaj grave, 63 janë vrasjet e përditshme pra ndaj grave në rripin e Gazës, ku mes tyre vrasjeve 37 prej këtyre grave që humbin jetën janë nëna dhe lëm pas fëmijë. Zhvendosemi në një tjetër historitet interesante sa i përket lindjes së mesme. Do të shohim pikërisht këtë postim, këtë foto e cila u bë virale në rrjetet sociale pas 7 tetorit, pasi një peng shihet duke mbajtur një armë ndërkohë që një antar i grupit palestinez të Hamas pozon përpara kamerës. Kjo foto u bë virale kudo në rrjetet sociale ndërsa të gjithë menduan se gruaja e cila ishte rrëmbyer ishte një grua izraelite. Historia e saj është zbuluar nga mediat ndërkombëtare së fundmi, të cilat kanë arritur të marrin dhe një intervistë nga ajo, ku ajo ka treguar se në fakt është me origjinë nga Argentina, por
Historia më interesante është se si ajo arriti të shpëtonte nga militantët e Hamas, cilët e lan atë të lirë. Ajo ka dëshmuar se, duke qenë se është nga Argentina dhe flet spanjisht, ka tentuar që të manipuloj personin cili donte të rëmbente duke i thënë nëse i pëlqente futbolli. Më pas ata të dy kanë folur për mesin dhe më njëherë pas e kanë folur për mesin, është shkrepur dhe kjo foto në rrëfimin e bërë nga gruaja, ajo ka treguar në fakt se kjo është arsyeja se pse militanti i Hamas e la atë të lirë. Bëhet fjalë pikërisht për Esther Cunha, e cila ka lëshuar edhe një apel ndaj komunitetit ndërkombëtar që ta ndihmojnë atë të lirojë dy njerëz prej të saj, cilët janë rrëmbyer nga Hamas. Këtë thirrje ajo ka dërguar edhe vetë futbollistit të famshëm Argentinas Lionel Messi, duke i kërkuar kështu në një farë mënyre ndihmë që një prej të saj të lirohen njësoj siç u lirua ajo. Ishte kjo gjithçka e përgatitur për këtë hapësirë të World Update. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj, së bashku do të shihemi sërish nesër për më të rejat e fundit nga konfliktet më të nxehta globale.